Bizneset amerikane po shohin se tregtia e tyre me Kinën po zvoglohet mes të tjerash mes tensioneve gjeopolitike dhe përpjekjeve të Pekinit për të bërë vetë mjaftueshëm. Ekonomia kineze u rrit në vitin 2023 me një normë prej 5.2%, e cila është ndër më të dobtat në dekadat e fundit dhe tregu kinez po bëhet gjithnjë më pak tërheqës për gigantet e perëndimit. Përveç kësaj, konsumatorët kinez më parë blerës të zjarrit të mallrave perëndimor tani po shpenzojnë më pak veçanërisht për produkte të huaja. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shumë komshet e tjera dikur bënin më shumë se gjysmën e eksporteve të Kinës, por tani i përbëjnë më pak se një të tretën. Shitjet e makinave, avionëve dhe gjysmë përçuesve janë goditur rënd nga politika industriale e Kinës, e cila po investon shumë në prodhim për të kapërcyer krizën e tregut të banesave, por edhe nga politikat e kontrollit të eksporteve të vendosura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pjesa e të ardhurave të regjistruara në Kinë nga kompanitë amerikane ranë në 10% në 2020 nga 16% në 2006. Shitjet e iPhone të Apple, për shembull, fillimisht u rritën pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës bllokuan Huawei nga disa furnizues amerikan, por ky i fundit ka kundërsulmuar duke fituar një pjesë më të madhe të shitjeve të smartphone-ve fal Mate 60 Pro të ri. Prodhuesit amerikan të automjeteve si Ford dhe General Motors gjithashtu po humbasin terren. Tesla përballet me konkurrencë të ashpër nga rivalet e saj kinez. Kompanitë amerikane po zgjedhin gjithnjë më shumë strategjinë tërheqjes nga Kina. Investimet e huaja direkte, të cilat u rritën pasi Kina u antarësua në Organizatën Botërore të Tregtisë në 2001-shin, tani po reduktohen. Një numër i vogël kompanish kanë njoftuar planet për të ndaluar plotësisht prodhimin në Kinë, por shumica dërmuese janë ende duke peshuar opsionet e tyre, të cilat variojnë nga disa investime deri te ngrirja e shpenzimeve.